Në Tetov nuk ekziston rreziku të aksidentohesh vetëm në rrugë, por edhe në lokale. Nëse ndodheni në lokale që gjenden fare pranë rrugës, atëherë duhet më shumë kujdes, sepse veturat tashmë kanë filluar të hynë edhe në lokale. Kështu mbrëmë rreth orës 23 në rrugën e Ilindenit në afërsi të lokalit Molino, kanë ndodhur aksident ku kanë marrë pjesë vetura e tipit BMW me targa të Tetovës, e drejtuar nga 24 vjeçari G.I. nga Reçica e Madhe, dhe tre veturave të tjera të parkuara, edhe atë dy vetura Golf dhe një Chevrolet. Policia njofton se për shkak të mos përshtatjes së shpejtësisë, gjetësisht vozitjes me shpejtësi të madhe, dyshohet se vetura BMW ka humbur kontrollin dhe ka goditur tre vetura, dhe më pas ka dëmtuar edhe inventarin e restorantit Molino, prone 35 vjeçarit B.A. nga fshati Strimnit. Në këtë aksident, vozici i BMW-s dhe i Chevroletit SH 31 vjeçar nga Shipkovica, i cili ka qenë në afërsi, kanë marrë lëndime trupore dhe më pas janë dërguar në spitalin klinik të Tetovës, ku pas marrjes së ndihmës së parë janë lëshuar për mjekim shtëpiak, bëri të ditur policia e Tetovës. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe punohet në zbardhjen e të gjitha detajeve, ndërsa dëmi material është vlerësuar 300.000 denar. Nuk ka qenë vetëm ky aksident me veturën BMW. Aksidenti i radhës është regjistruar po ashtu mbrëmë në rrugën regionale Tetov-Volkovi, gjithsesi në Bërvenic, ku vetura e tipit BMW me targa të Tetovës e drejtuar nga 29 vjeçari IP nga Bërvenica, ka humbur kontrollin dhe ka dalë nga rruga. Nga ky aksident, vozici ka marrë lëndime trupore dhe me veturë tjetër është dërguar në spitalin klinik të Tetovës, ku pas marrjes së ndihmës mjekësore është lëshuar për kurim shtëpiak, ndërsa bashkuhtarja 21 vjeçare në SH nga Bërvenica, pas marrjes së ndihmës mjekësore në spitalin klinik të Tetovës është dërguar në klinikat e Shkupit. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe janë zbardhur të gjitha detajet rreth këtij aksidenti, ku shkak ka qenë shpejtësia e madhe gjatë vozitjes, ndërsa dëmi material është llogaritur 100.000 denar. Dje rreth orës 17 në rrugën 180 në Tetov për para një banese. Vetura Peugeot 206 me regjistrim të Gjermanisë e drejtuan nga 18 vjeçari i bën nga Tetova. Ka humbur kontrollin dhe ka përplasur dy vetura të tipit Golf të parkuara nga pronarët e tyre të moshës 37 dhe 56 vjeç. Nga kjo aksident nuk ka të lënduar, ndërsa dëmi material është llogaritur 150.000 denar. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe janë zbardhur të gjitha detajet rreth këtij aksidenti. Policia sërish ka apeluar tek vozitësit që të jenë më të kujdesshëm kur qarkullojnë në rrugët e qytetit, por edhe ato regionale.